era, nga lartësit më vjen ti. Kujtimet mbulojnë mendjen dhe rëndësithem në vetmi, duke të shotyej fuqeshin tënd të zërin tënd, mua mi sjell era, shikimin tënd, buzët e tua më shëndrit pranvera, më ecka dalë dhe në përqell, sikur t'ishe sonë, emrin tënd dhe dëgjoj them, më duke të shotyej. Lartësit më vjen ti. Kujtimet mbulojnë mendjen dhe rëndësithem në vetmi, duke të shotyej fuqeshin tënd të zërin tënd, mua mi sjell era, shikimin tënd, buzët e tua shëndrit pranvera, më ecka dalë dhe në përqell, sikur t'ishe sonë, emrin tënd dhe dëgjoj them, më duke të Hys, Zanit, shikimin tënd buqe... Hade hys, het me him pun, bravo Dënik. Bravo Dënik, bravo Dënik. A pa të dasht pas i vjet? Po, a? Po. Edhe mirë që s'piqit një për Facebook, a aksi? Mirë që s'piqit një për Facebook. Kret jenë të bove, po ashtë kret, ka 3-4 dasht, pa kret as s'piqit një për Facebook, a? Online, bravo. Pagesa qysh? Me Zaniten dhe me ogjën e vetë, me hysin, ose me hysin dhe me mesin e vetë, me Zaniten. Shikus të ndëruar, vazhdojmë emisionin edhe të asociacionet, po i falendorëm në sponsorët Meister Training Center për vajza dhe për djem, për mu kualifiku, mu aftësu për punë, për pavarësi personale dhe i nimon edhe Kosovës. Kilometri 4 prej Prishtinës, për në drejtim të Ferizajt, është Meister Training Center bashkëpunim me kompani me Gjerman, në hapjen e kësaj ka marrë pjesë edhe ambasadori Gjerman e Kosovë, kështu që është shembull që duhet ndjekur se si një kompani shqiptare punon me aq përkushtim dhe efikasitet. Kanë bashkëpunim edhe me Hymeri Elevators që prodhojnë lifta që i konstruktojnë dhe i bojnë, si dhe me mjeshtrin, çka do që ju duhet kontaktoni mjeshtri që të vjen të neshtë në për shtëpia. Faleminderit Meister dhe te All Trade Center, Linda Premium Residence, dim pra që është një projekt i veçantë, shumë ambicios dhe i pari këtij lloji në Prishtinë. Ndërthur konceptin arkitektonik me shumë hapësira gjelbruse duke formuar edhe lagje në vete. Këtë këto i ofron All Trade Center, Linda Premium Residence
ma tepër informatat 0877 770 dhe 044 976 777 info@alltradecenter.com. Banesa kualitetit haj. Faleminderit shumë Alltrade, faleminderit shumë Majster që merr një pjesë në realizimin e emisionit Oksigen, kompani serioze. Hys. Po. Shikues të nderuar, besa, ma mirë shikues të nderuar. Ndërkohë hysi tu bisedua edhe gjatë reklamave dhe gjatë kongës, gjatë përgatitjes teknike për pjesën e tretë pra të emisionit, marrë për veti ky zotnia ka shkru për gurbet. Edhe tha e kam në nkrytha dhe për Kosovë. Ullu shkruje, e ke shkru. E kemi printu, kemi prit pak, ta shumë ti bëjtu i hone marte, Arben, 200.000 euro i ki bërgj, kofse hin kredit 150.000 euro. Detyra jote, është, e hënë. Do më thonë këtu, kuptimi është këtu, tash, tash, për bëjmë e gore, na shka thojmë për ju. Për ne, ashtu ka qenë edhe ideja. Ashtu ka qenë edhe ideja, okej. Tash unë kom të thonë, ti ki me thonë e honë, unë me ta ledzu. Dhe gjënë me mende, shka, qyshe ka pra shiku hysi, shka mujmë na me thonë për ne, që i bje për këta, dhe këta për ne, për këta, lëmsh njajmi. Ne, njajmi, ashtu. Urdo? Prej të hanës, apo? Honja dhe të jubla. Po, e hanë është. E hanë. Dita e hanë. Po, ja thuma, që shtomone, e hanë, kush e ti? E hanë. Mora lajmi nga gurbeti, po na vin loçkat në pushime, gjumë nuk kam farë në sy, mirë se vjen familja ime. E martë. Dyrë dhe zemrat i kemi hapur, presim ardhin me padurim, gzim e lot të përmaluar, plot dashni dhe përqafim. E mërkur. Kthehet buzëqeshja në familje, tregojnë ngjarje ndodhi, halla daja një pambesa, u knaqëm plake i ri. E ente. Ndasma në gzime, në bajram, në pushime, në bregdet, të gjithë së bashku si për herë, atmosferë dhe shumë lezet. E premte. Faleminderit që s'na harroni dhe na gëzuat edhe këtë verë, me fëmijët shumë u knaqëm, Dankeschön, auf Wiedersehen. Shka, kja? Përshëndetje, faleminderit dhe miru pafshim. E shtun. E shtun. E sa shpejt shkuan ditët, prap në ndau i ziu gërbet, ju dhash zoti bereqet dhe ju ruajt për gjithë jetë. Dhe djel. Nder të borrit me lot në sy, rrug të mbar ju urova, ktheuni prap po gurbet qarë, se ju donë shumë Kosova. E hon! E këti që tho, një thafsh ti që do unë ty 300.000 euro. E ke që thirë. E hon! E hon. E heka, që? E hon! A ke e bukra dhe kjo? Autor hysi. Okej, hës faleminderit. Shpecia bënd vetën. Rap reklama, rap kjo, e bojmë. Asociacionet. I di me Lyzanit? Po, i di regullat. Pa përshpërima, kalëzoja që Ylber që është edukat dhe kulturë, mësë me përshpërit një asociacione? A Gjilber mësë përshpëret në asociacione? Sepse mund është përbot dëmë bashkëlujtarit. Qëtër sa da me folin në përpytje mu përgjeq, Mos me Po, përshpërit. regula ka qenë mos me përshpërit. Qashto, me piskot, Po. u le qashto këtë. Si u le, thonë u dojnë, buho! Jo, si na të kojtë. A, B, C, apo D. E para, Zanita. Okej. Filloj me Ani. Ani, 9 prilli. Fest. Fest. Është fest, po edhe masak të dojmë. Okej. Pës? A3. A3. Kosova. Kalojmë të Zanita. Zanita. A2. A2. Kuvendi. Do më thonë për lypim dishka shka ka ndodhë. Po. Me 9 prill. Po. Tutje për njëherë? Atë shkojmë edhe me A4. EUHS A4. Miratimi i... Kushtetutës. Kush tha kushtetut? Unë, Hysi. kushtetutës. Hys, lutëm, vish pak me zoma lartë, se unë e kam me Kushtetuta, këto zgjedhja e- lopën mas veshi, shka do që një pak ndokët që Ilberi foli. Kushtetuta, sa? Zgjedhja e kolonës A.
Kolona A, kushtetuta. Vazhdojmë me zanitën. Jo, s'do mi provu për përfunditor, kur gjo sup. Okej, Zanita. Okej, bëne. Bënje, pasaporta. Identitet. Identitet, përgjigje e bukur, por... E një lutëm, jo në rastin tonë. B2. B2. Josef Njepqe. Kalojmë të Zanita. Zanita. B3. B3. Pjetër Marubi. Që kjo Josef është i pare një në botë që njët, a kë Pjetër Marubi i pare për shqiptarëve? Pasaporta. Vazhdojmë? Përshojmë edhe bukatër? Më falë, kush e ka bëkatëshin? Jo, le të zhevë, më falë. Pse pja imë për në nëgjës? Jo. A, pishet që ju femnat me nëzi shprit një më konë vajza? Jo, veç kemi qatë me ndjek radhën. Shkojmë me B4. Po, hysa, okej, B4. Kujtimi, pasaporta, Pjetër Marubi. Fotografia? Yes! Kushtetuta dhe sëreti? Fotografia, pasaporta. Po mundohem të gjedhë përgjigjen përfundimtare. Hajde hës. Korniza. Ndro asociacionin bënë kështu prish regjia prej natë. Bravo, hës! Hës qëtësi, hajde Zanit qa kishe thonë në C edhe në D. Si kur agji, mos ishte kështu. Ka që i mirë. Qa kishe thonë në C edhe në D. Zanita njëherë mas nëjna. D syze, nështë ta? Bravo, djeli, bifokalet, fraktari, optika, syzet, bravo. Dhe? Pamja. Loj miziti për shembull që kjo? Una? Që nuk e len me hi dritën shumë mrena dhe nuk e len me dojnë nxehtësinë jashtë. Termike, plastike, kush ka ram, ose korniz, Dritarja, gjami, dashta po. Okej, po si pjesët e asaj lloji. Hys, asociacion 2, bravo. Hys. Shkojmë me C3. C3. Lista. Vazhdojmë me Zanitën. Zanita. C1. C1. Howitzer. Vazhdojmë. Hys. Kalojmë të A1. A1, që sa mirë hysi pe ik. Hysi për ndrysh ish marrë dikur me enigmatik, apo hys? Ja marrë me enigmatik. Bravo be hys. La Plata. Vazhdojmë me Zanitën, në duhet Zanit? pak informacion. A2. A2. Gabriella Sabatini. S'kam përgjigje, vazhdojmë. Ue, hys, s'ka kërë. Vazhdojmë me B1. B1. Të zgjedhja A, Gabriella Sabatini ka qenë një teniste e njohur. Okej. Dhe mendoj se edhe përgjigja duhet mbetet në këtë fushë dhe them tenisi. Jo, se La Plata që ndikun tjetër jemi të lypë. Qërë, emnin që e kërkojmë, për dalim ka Zanita, emnin që e kërkojmë në A, është edhe territor autonom, një herit edhe zdi shka i qati shteti. E La Plata është kërë qyteti qati sa dhe që di... Ki po në herë si kryese? A, apo B, apo C, apo D? One kisha vazhdu me B2. Ani, ti dojnë nësë dojmë. A, o kryhaj. Shkronja, edhe që ajo mobile, e ka i vizë për parat vogël, nuk o gabimi joni, po është me qëllim. Është nështë ta një fjallë që vjen... Po s'ko ka fjallë, po shkronjë, se po thotë shkronja. Cila shkronjë? Më me ku... Të... Të. Temperatura edhe koha T-time. Temperatura me Kelvin, shënot me T. A ki përgjigje përfundimtare, Zanit? Jo. Hyspetut është, a pak ma i djekës kjo, a i dyti. Hajde hës. Vazhdojmë me A3. A3.
Që ata që shtash është provë? Gibraltari, Jo, ma ljarë kena me shku, bravo, hëzë, ishë për idenë. vazhdojmë me Zanit, A4. A4. E tash. Ajër i mirë. E kemi përkthy shqip se kuptimi i ati Belli. qyteti, kur përkthehet në shqip është qikja. I bi të lypë qytet Buenos shumë... Aires. Yes! Yes! La Plata kryqteti Buenos Aires, i cili është edhe provincë dhe kryqteti Argentinës. Gabriela Sabatini, Buenos Airese. Mendova te Spanja, nga prova. Okej. Spanja. Buenos Aires, edhe ti. Po. Të. Buenos Aires, të. A mundet me qenë se përgjigja fillon me të? Kërgjës pa lidhe krejt, po mdoket, ja ka futur regjia. Kanë pi Jo, për më për di gjatë që ka natën. të bëj, nuk është ajo pyetja. Përgjigja përfundimtare, Zanita, është të? Është të, jo. Nuk e di të, Buenos Aires, nuk po m'jap asgjë. Okej. Hës. Kalojmë në kolonën D, D1, D1. Qift. Martes, Jo. Zanit. D2. D2. Afarist. Numër, jo. Mirë ki thonë, po jo në rastin tonë. Hës. D3, D3. Sparring. Shka. vazhdojmë me Zanitën. Zanita. D4. D4. E dashur, ose i dashur. Ta zvaret shka je. Po ka herë dhe zvaret shka je. Këtu dhe kesh bërë Ilberse, e bukur. Zanit. Zvaret që ka je se përgjigja të zgjidhja është femrore, po thëmë as i the e dashur. Ani i dashur. Aj, do me thonë s'ka Ose e lidhje. dashur, ose i dashur. Vazhdojmë, s'po më... Ue, hës. Nuk po du me... Se nuk hu kur gjo, Zanit, mos harroni, nëse e thuni përgjigje... Jo, thash nuk po du me vënu të mendu. Okej. Se nëse e ka me thamë. C2, C2. Pak ma vonë e dënë. I art. Hajde, Zanit. Po, Ski qarë pa qelë që Po, ata. po e hapim. Hajde C4, shahu. Shaho. Hys, bano gati që ta të shpidit. Sen besoj që po. po. Nështë është njëna prej figurave të shahut Cila? që mban këtë emër. Okej. Hajde. Atëherë masi e artë. I art. I artë. Po m'jep... Po m'lidh me mbretin, po nuk... Oficire... Hajde, nej sam tjetër. Shahut? Po. Provoj krejtë në trunin tonë. Apo? Kali i art. Topi i artë, më shta? Topi pra, top lista, Topi i topi art, art, topi topi po. howitzer i luftës. Kolona D? Nësa ki ide për D? Jo, Po, bre. jam duke mendu më shumë në Okej, përgjigje edhe me. përfundimtare, këtu jam koncentru më shumë. Zanit, kolona D? Dola me këm. Dola Me me. të dashurin tim, me shokun tim. Partner. Me partnerin. Partner. Tash kjo partner ju ndimon për kolonën përfundimtare. Shumë. Ilbera Pedin? Po jo. Që. Po thamon e shka. Po thamon e shka kjo qëtësi. Se mi pas ditë sa kolli ish bo atje sa... Se mi të... Me sigurit të nga bo kamerët fsheft. Hës. Hajde unë isha nëllë të... Marakli futbolit? Jam, Je. pa.
Te topi, te Buenos Aires. Ajde, që ta shpërnalem për shembull te Gjabulani. Shka po të kujton që kjo? Gjabulani? Po. Okej. Për të bërë diçka duhet partner. Një term politik që përdoret shumë. Edhe këta ka nisë edhe këta tonë për përdoret këshina pudina. Ku pëthojnë për me bët që shto duhet dhe me s'ku mbjedh vetë mi bjen kja. Ja, s'pirshojmë hysin dhe i ta gjonë, nashta kjo pa te për hysin. Më s'kara pa hi me kry far ushtërija atje? Jo. Jo. Alfa. Bravo. Charlie. Është alfabeti... Alfabeti... Kur do me i përshkru shkronjat, që mos mu keq kuptu? Po, jo mu këtë, po, hajt, kush? Ty e që ka e blim? Tango. Bravo. A dikurja ka njës të hejnat me t'ni mutinës? Digering, bravo. Pësa po pajtohesh me tango? Pajtohem përsesh. Topi, që u koni vizatu kështu në Gjermëni, moti. Unë kisha orientim dika tjetër. Buenos Aires edhe me Uruguay, po ma shumë Buenos Aires e ka te Rio Plata, që La Plata, prej ardhen e tangos, tango Argentina, po edhe Uruguay ka hisë Hilber në valzimin tango, Paraguay edhe partner. Apo ka këni politika që pëthojmë vetëm, s'mund pa partner nuk luhet tango s'di shka. Takes two to tango. Shpreja. It's take two to tango. Anglisht? A ke që ka anglisht a psikologji? Anglisht. Hës, hajde rezultati? Na kështu ashtu, kështu ashtu, na bojmë 600, po kësa rodha dhe i pazeqe për studimet kësaj. 650. Hës, parasesh, me fol, shka ki me fol, me na kalzu Zanita që shkalove qëtash. Shkurt, bukër, taze. Shumë mirë, shumë eksperiencë mirë. Faleminderit që na pritët, aq mirë, me aq ngrohtësi, me aq rahati. Me kina dosh me ikë, me dalë me të pritë të te lojmet. Po hajtë tam të presim lëksigen. Jo vetë që na pritët, po që na pritët aq mirë, me aq rahati, mirë pritët, po. Edhe më keni bo mundi shumë rahat. Gjithashtu na edhe kemi ardhë për me të regu edhe për vetën. Edhe po besoj që a gjihës këto e të regoj edhe rastin prafërsisht për familjarët tonë. A gjihës këto është me të regu, unë do t'jem me dëgju. Unë kam qenë shumë e vogël, kur ka ndodhë rasti në familje, kur jam vra 16 antare familjes Mirena, edhe nuk më baj shumë mënd. Disa e shojnë si diçka pozitive, se nështë s'ka qenë eksperiencë, nështë jo, po nuk ka qenë eksperiencë e mirë, po unë dua të mbaj mend, du me ditë. Kështë që kisha dasht me bu një thirrje. Kush do që din diçka, nëse keni një pyetje për martirët Mirena, na e bëni, na përgjigjemi me shumë kënaqësi. Por ju lutem, nëse dini diçka për njërin prej tyre, një histori, një ngjarje, unë kam shumë qef me dëgju, se du shumë me ditë, edhe gjithmonë do t'jem e kënaqur. Kështu që ndihu një thirrje. Po më ndonë ngjarje, kujtime nga jeta, jo nga momenti tragjik i vra. Jo, kujtime të mira. Ashtë me thonë dikush e kom pasë në klasë këta, me këtaj me konë shku që shtu. Nuk e di, e ndjej shumë mira atë. Po do të befasosh, vish kalëzë shikusit ku me të shkru kujtime dhe ku me të kontaktu. Zanita Mirena në rrjetet sociale, kështu që veç do të knaqem, veç më knaqni, më moshni, kam një hurima shumë, dua t'i njoh, nuk i mbaj men. A bën me të mumu edhe pak unë, po për hirë tonin edhe të shikusin me na i thonë emnat që mi ju ndimu, atyre me thonë, a Zanita ku ka emnat e të vrarve. A bën ashtu jesë? A me speranojmë shumë? Së ndashta me ikë se i teme Zanitës, po kjo a fort shumë. 16 emra për mos me i cik të gjithë, por të gjithë kanë vlerë shumë të ne, për të gjithë. Sigurisht, tebi ka dojë me vë kontakt tash me njerëz. Nëse vizitoni
rrjetet tona sociale kanë me qenë plot me fotografi tyre, plot me emrat tyre. Për çdo vet i përkujtojmë, gjithmonë shkruajmë për ta. Kështu që sado që doni me ditë ose emrat ose ngjarje se diçka ka shumë shkrime, jemi mundu me na unizoni, kështu që ka shumë qasje të lehtë në ato. Kështu që na vizitoni në bazë të emrave dhe keni me marrë shumë. Për ndryshën jam bija e mentor Mirenës, mbesa e veton Mirenës dhe gjyshem Idrez Mirena. Edhe për të tjerët, ndiheni të lirë, unë do të kënaqem shumë. Hish, pa atë shpitë se dojmë vetë hysit edhe asaj për fund e doni me stritin e marë bërni me gjemilit e umën e valbon, me asi, shka do një kongë shqipe që e lypni kena mi u përcel me që ashtu pasi. Hysi ka me folë edhe dishka për fund. Ishte eksperiencë mirë, unë nuk naqa. Po pa na lavdu, shtu, të vishti shumë. Jo, ne në fillim ju lavdum, tash marrë emisione s'kemi nevojmë ju lavdum. O, kryk, po, se i morëm ato. Mirë kemi kalu, ishte eksperiencë mirë, jemi knaq dhe unë tash ditëve tashme do të kthehem në Gjermani me kujtimet të mira shtesë që i kam përjetuar këtu në Kosovë. Ndërka që për vlerën që ne fituam me Zanitën së bashku, dua të theksoj se kësaj vlere do t'i shtoj, në këtë rast do t'i shtoj edhe një, ishte 650 duket, edhe 150 euro, ta rumbullaksojmë shumën 800 euro, dhe kjo shumë do t'ju shpërndahet në mënyrë proporcionale të gjithë antarët familjes, 16 antarët familjes, që i bie dikurat 50 euro për se cilin person që ka humbur jetën në familjen tonë. Këtë do t'a bëj, do me thonë, do t'a marrë përsi për Zanita, sepse unë do të kthehem këto ditë prapë në Gjermani. Falimderit. Falimderit gjithashtu. Falimderit gjithashtu. Marë, të falja shqiptarve në diaspor. Falimderit shumë. Do i përcjell prapë. Dhe të pash që, do me thonë, se ka shqiptar që i ka ndodhur tragjedia që duhet me ezitu me kallëzu, veç që dije që në dokumentar që po realizon të uta me ekipin e vetë, aty duhet me folë kretë shka u honë se nuk ka kusht që e cenzurën. Na agjerojme, transmeton televizioni on klani gjdo dytën të martë. Faleminderit shumë për mundësin. Qa kongë dënë me lypë bendit? Po e alo, a gjithë hës me zilë. Po tash ne kemi shumë këngë bukra që i dëgjojmë dhe këndojmë, edhe ne këndojmë atje, nuk e di se keni ju programin e juj, mirë po fjalla bie s'kam kujtuar kur për jetë se do të vjen kjo ditë, s'kam kujtuar, se është kjo? Nëse është e realizuar. Ta pojnë me piano e doni që të kinjash, edhe përshkojmë na. Zanita, për dalim atje? Dalim. Me të utën se e kishe shoqe, e kishe bo shoqe. Pa tjetër. Pyqa s'ka ju, hamna që atje? Po, pa tjetër. Nëse nuk është e realizushme, atërë mundëve. Falemderit shumë. Falemderit. Shimi javën tjetër. S'kam kujtu se më qe pram vera.